Доніхер детюрош та шкіптош лато ті здуш шкіпрува, пор кур кеш тисту вертетен нук ке рук тєтер. Дай да ун, на кте дискутим, дом дуа тєм пак і вечант. Këto kanë qenë fjalitë e para të kryeministrit Sali Berisha në parlament, fjali që nisën një fjalim prej 46 minutash, ku së pari bëri një shpjegim me detaje për se zgjedhjet ishin të ndryshme dhe pse ato u pranuan nga Brukseli dhe Washingtoni. Deri këtu nuk ishte asnjë fjali të veçantë. Ato erdhën pak më vonë kur Berisha shpjegoi sipas mënyrës së tij pse Edi Rama sulmon siç tha ai pas zgjedhjeve familjen e tij. Meqense nuk jam përgjigj, unë do t'i përgjigjem. Sot jam këtu për t'ju përgjigjur. Solemnisht para këtij parlamenti dhe shqiptarëve do shtoj pyetjen. Çfarë burri është ai që bashkëshorten e vet e akuzon se ka fëmin me tjatin e tij? Zoti Rama, thuaju shqiptarëve, cili është ai baba që i mohon djalit kafshat e gojës? Çfarë do që të këtë bërë djali kafshata si mohët? Zoti Rama, cili është ai burr i cili ngrihet nga shtrati i shoqes në kumë mëshrim 5 dhe shkon në shtratin e dashit dhe dëruan të largohet natën e lëmëritur? Je ti, s'është askush tjetër. Kjo është e vërteta. Zoti Rama, ke një nën të ndërur për cilën kam patur dhe kam respektun. Tani do t'i them zonjës, kam shumë respekt për ty, por do ishte në integritetin, në nderin tënd, në integritetin tënd, tu tregosh shqiptarëve se e kem mjekuar djalin tënd Edin Rama 10 vjet për skizofreni. Dhe kanë mjekuar kolegët e mi. Dil ki kurajun si nën shqiptare. Dhe ngriu mbi sentimentet. E një djali që të kanë zjerë me lecka nga shtëpia i me rroba gjumi në pazar. Ky është koncepti yt për familjen. Por ti për familjen, ti je një përbindsh, ti je i pashëmbur në këtë vend. Pas këtyre deklaratave, kryeministri Berisha e lidhi emrin e Edi Ramës me emrat më të njohur të krimit të organizuar në vend. Zoti Rama, në Shqipëri uri adresue Aldo Bare. Cili është raporti yt me botën e krimit? Pse ti je i vetmi politikar në skenë në sot në Shqipëri që je skllavi i tij? Sepse ti je kapur në mënyrë të tmerrshme dhe je më frikacaku. Ti se din, mor zotëri, se bandat vetëm guxim nuk kanë. Zoti Rama, cilat janë lidhjet tua me Aldo Baren? Transkriptimet flasin se në bisedën midis ti dhe Dondollakut ti figuron si një balos. Zoti Rama, na thuaj pak, sa janë kilometrat e bisedave tua me ashikun tënd, me cilë t'i vodhe të gjitha kutit e votimit? Pas i përmendi çështjen e shitjes së tokës tek Parn Kurinia, premtimi i Sali Berishës për Edi Ramën ishte ky. Sepse sa herë që të provohesh, atë që u kanë bërë baballarëve do të bëjë dhe bive. Me të drejtën më të madhe të ligjit dhe të shtetit ligjor, kërston dhe lëshon ultimatume, por e mërë të kujti lëshon ato? Kush jeti mu? Provohet po të mbajti. Nuk do këtë gjuhë, po vjen një ditë që qesh i bindur, Zoti Rama, se për çdo gjë që ndodh në këtë vend, në dhunim të ligjit, do ketë një dhe vetëm një përgjegjës, dhe ky do jesh ti dhe vetëm ti. Provoje. Dhe ditët që vijnë, një nga një, do t'i shkul dhëmbët aleancës punisht të mafioze. A ju ishte vetëm dhëmbi i parë, dhëmb do vazhdojnë, musu zemro, se pas dhëmbë vjen nëfua, ndaj mafjes, zero tolerancë. Dhe në këtë betej, je fulle krye i pashpres. Shtoj Zotin Rama të organizoj protest permanent të para zyrave të mija. Nuk mund të vlerësoj si armi kur unë protestusit. Por ata që menduan se rrethuan kështjellën dhe tani do ta marrin, le ta provojnë. Tu tregoj se sa u vlen lëkura. Unë jam Sali Berisha. Unë mbaj fjalën time. Ligji dhe kushtetuta të një vendi anëtar të NATO-s do të predominojnë me çdo çmim. Vullneti i lirë i qytetarëve shqiptarë nuk do mund të dhunohet as nga Edi Rama, as nga klanet e tij mafioze që kryeson, dhe nga askërkush.